Piramida Kukulkan në Meksik. Chichen Itza është qytet në Meksik. Gjendet në gadishullin Yucatan të Meksikës dhe njihet si qendra kryesore, politike dhe tregtare e perandorisë së popullsisë Maya, të cilët qytetin e kishin ndërtuar në shenjë nderimi për zotin e tyre Kukulkan. Qyteti u ndërtua diku rreth vitit 440 dhe u braktis rreth 250 vjet më vonë. Qendra e qytetit është piramida e lartë Kukulkan, 33 metra, e cila flet shumë për njohuritë e jashtëzakonshme mbi astronominë e popullsisë Maya. Chichen Itza në shqip do thot goja e burimit të ujit të popullit. Pasi qyteti nuk përshkoi nga asnjë lum, burimet e ujit që i kishte konsideroheshin si të shenjta. Burimet e ujit nuk shfrytëzoheshin vetëm për furnizim me ujë të pishëm, por edhe si vende të shenjta. Rreth këtyre burimeve janë gjetur shumë stoli ari të vendosura në shenjë adhurimi. Përgjatë historisë, qyteti Chichen Itza është ripopulluar dhe braktisur edhe dy herë. Qyteti sot, për shkak se ende konsiderohet se përmban mistere të ndryshme, të pazbuluara, vizitohet nga mjaft turist nga mbar bota. Baza e piramidës është një shesh me anët e 55.5 metra, katër shkallët e gjera ngrihen në secilën anë të piramidës, secila prej të cilave ka 91 hapa, dhe këto shkallë çojnë në platformën e sipërme mbi të cilën ndodhet tempulli. Shkallët veriore të piramidës përfundojnë me kokat e gjarprit, një simbol i Kukulkan, sepse në përkthimin nga gjuha Maya, Kukulkan është një gjarpër me pendë. Pra simboli i kësaj piramide është Kukulkani, një gjarpër me pendë. Fisi Maya vërtet ka qenë shumë i njohur për atë periudhë. Saktësisht, në orën 17:15 minuta fillon një shfaqje e lehtë, rrezet e diellit, ku shëtisni në përkthesat e piramidës në ditët e ekuinoksit. Vizatoni një fotografi të perëndisë së lashtë të ringjallur me një lojë të dritës dhe hijes. Ky efekt zgjat 3 ore 22 minuta. Dielli perëndon dhe imazhi bëhet më i qartë. Së shpejti, ekzistojnë 7 kthesat e trupit të gjarprit të diellit. Ato formohen nga hijet e 7 kunjave të piramidës. Dielli po bie, gjarpri është rrëshqitës dhe më i ulët, dhe poshtë rrëz piramidës, koka e figurës përkon me kokën e vërtet skulpturore prej gurit të gjarprit, i cili përfundon me shkallët veriore të piramidës. Ndërtuesit e lashtë e fisit Maya kanë qenë vërtet shumë të zotë. Në atë kohë, pasi kishin arritur të llogaritnin me saktësi parametrat dhe duke vendosur muret e piramidës në mënyrë rigoroze në pikat kardinal. Piramida e Kukulkanit ka një domethënie astronomike, secila nga shkallët e saj ka 91 hapa dhe numri i përgjithshëm i hapave është 364 plus hapin e sipërm të platformës në bazën e tempullit, gjithsej 365, pra numri që korrespondon me numrin e ditëve në një vit. Dhe pjesët anësore të strukturës janë të ndara me bazë të numrit të muajve të kalendarit Maya në 18 seksione. Faleminderit.